Përshëndetje të dashur teleshikues dhe mirë se takohemi në transmetimin e radhës të emisionit Aromë Shkodre. Në material të parë sonte do të kemi një zonjë shumë të nderuar dhe të fishme të qytetit të Shkodrës, bëhet fjalë për inxhinierin, por njëkohësisht dhe autoren e mjaft botimeve kryesisht të karakterit enciklopedik, zonjën Zenepe Dibra. Qyteti që lindi nga Kështjella është botimi më i fundit i kësaj autore të mrekullueshme dhe me mjaft reputacion në qytetin e Shkodrës, ku evidenton historinë e ndërtimeve në këtë qytet, duke e filluar nga Kalaja dhe për të mbritur deri tek ndërtimet më moderne që gjenden sot. Në një hapësirë mjaft të gjerë, jo vetëm kohore, por edhe gjeografike, ajo përfshin në këtë botim që është jashtëzakonisht i vyer historinë e arkitektëve, planimetritë e këtyre godinave, funksionin e tyre, deri te detajet më të vogla, deri te oxhakët e familjeve të vjetra shkodrane, pra kush i ka ndërtuar ato, duke kaluar nga një punëtor i thjesht tek një dibran, nëse do e quaj kështu, e deri tek arkitekti dhe inxhinieri, i cili jo në të gjitha rastet ka qenë shkodran, po ka pasur edhe mjaft miq apo dhe të punësuar në qytetin e Shkodrës. Qyteti ka histori dhe monografi nga më të ndryshmet, mund të kemi të artistëve, të këngëtarëve, të piktorëve, të tjerë të tjerë, por deri tani botimet për historinë ndërtimore në Shkodër janë jashtëzakonisht të varfra ose pothuajse janë të fokusuara në cikle të ndryshme të periudhave kohore, por asnjëherë nuk kemi pasur një histori ndërtimore për të gjithë qytetin e Shkodrës që nga koha e ndërtimit të Kalas Rozafa. Vepra do të promovohet ditën e shtunë, datë 21 prill, në orën 11, dhe të gjithë të interesuar mund të kontaktojnë direkt me autoren për të marrë pjesë në promovim dhe për të zbuluar detajet e tjera akoma më interesante. Disa nga këto detaje ne i kemi sjellë në emisionin Aromë Shkodre për të kuptuar më mirë, por dhe ngjallur interes se sa e rëndësishme është ta përmbledhim historinë ndërtimore të një qyteti, i cili përbën jo vetëm një vlerë objektive historike, por edhe një vlerë turistike. Ndjekim intervistën. Një inxhiniere e zonja, por dhe një autore dinjitoze në shkrimin e veprave të karakterit enciklopedik, është Zenepe Dibra. Në vitin 2004 botoi Bijat e Rozafës, gratë shquara të hapësirës shkodrane. 5 vit më vonë, në vitin 2009, po në të njëjtën fush botoi Fjalori enciklopedik i gruas shqiptare. Për të vijuar me Gruaja shqiptare në vështrimin e të tjerëve në vitin 2012. Nuk ndalet këtu, por vijon hulumtimit e saj, të cilat i dhanë një sukses të radhës pas tre veprave të para, me Fjalori enciklopedik i hapësirës shkodrane, vëllimi i parë në vitin 2015. E pasuroi këtë fjalor një vit më vonë edhe me vëllimin e dytë. Dhe ja tani, para lexuesve, ajo paraqitet me veprën Qyteti që lindi nga një kështjellë, histori ndërtimore e qytetit të Shkodrës. Zenepe Dibra lindi në Shkodër më 13 mars 1948, ku kreu shkollën fillore dhe të mesme. Më 1970 diplomohet inxhinier ndërtimi në Universitetin e Tiranës, Fakulteti Inxhinierisë Dega Ndërtim. Deri në vitin 1974, punon inxhiniere projektuese në zyrën urbanistike, pranë Komitetit Ekzekutiv në rrethin e Shkodrës. Për 13 vite, deri në vitin 1987, është pedagoge në filialin e Universitetit të Tiranës. Më 1986 merr gradë shkencore kandidate e shkencave, konvertuar në doktore shkencash më 1993. Në vitin 1997 punon drejtore pranë drejtorisë rajonale të rrugëve Shkodër deri në vitin 2000. Më pas emërohet inxhiniere degës teknike pranë kësaj ndërmarrje. Në vitin 1998 krijon shoqatën Gruaja Intelektuale Shkodrane. Me këtë shoqatë ka organizuar shumë aktivitete në ndihmë të grave edhe të vajzave të qarkut të Shkodrës. Gruaja e fishme dhe e mençur, nuk ka ditur kur së ndaluri. Ka një këmbgulje të admirueshme për të mbledhur fakte dhe dëshmi, sigurimi të cilave nuk është as pak i lehtë. Vitet për të janë thjesht numra, sepse sa më shumë ato kalojnë, aq më shumë energji Zenepe Dibra reflekton në rrethin e intelektualve shkodran. Një grua e përfshirë në çështjet sociale të një qyteti, pjesë e shoqatave aktive, por tashmë e afirmuar prej vitesh edhe në botime që përbën një pasuri me vlerë për qytetin e Shkodrës. Me historitë ndërtimore, ajo tashmë i sjell lexuesit një risi. Historinë atyre personazheve që për shkak të modestisë apo pluhurit të kohës janë shuar nga kujtesa e qytetit. Ne më së shumti dim vendodhjen e godinave herë dhe për masat e tyre, por asnjëherë nuk jemi njohur me projektuesit e tyre, inxhinierët që i realizuan. Dhe për këtë qëllim, Dibra shkroi veprën Qyteti që lindi nga një kështjellë. Zenepe, unë të përgëzoj për punën që ke bërë. Janë
të shumë të botime që ti ke realizuar në Shkodër, nisur jo thjesht nga volumi sepse nuk matet nga numri faqeve, por nga informacioni mjaft i vyer që është në brendësit të tyre. Je marrë me gruan shkodrane, me intelektualet në Shkodër dhe më në fund je brenda profilit tënd inxhinierisë, ku përmes veprës qyteti që lind nga një kështjell merr përsipër të sjellës në një enciklopedi të plot gjithë historinë ndërtimore të këtij qyteti. Si ndihesh më mirë, si inxhinier apo si një enciklopediane, do ta quaj ndryshe? Ja, enciklopediane apo pak fjalë e madhe, megjithëse janë gati 3 libra që janë në formë enciklopedike, pra është enciklopedia e gruas shqiptare, libri, është fjalori enciklopedik i hapësirës shkodrane, edhe ky libër pavarësisht se nuk e ka emrin enciklopedi, por në formë enciklopedike jep krejt historinë e ndërtimit të qytetit të Shkodrës. Unë kisha qejf si inxhinier të la qytetit një kujtim të tillë, duke transmetua edhe mesazhin për publikun shkodran, për të rritë shkodran, për t'i tregu se që është nërtu në Shkodër, kush janë personajët që e kanë nërtu personalitetet, që ushtin këta mjeshtra nërtimit, teknik nërtimit apo inxhinier nërtimit, dhe duke qenë se nërtimi është një pjesë e artit, e kulturës materiale të popullit shkodran, unë kam knejsin më të male që arrita paraqes këtë liber, nështë ta duke shu edhe në një zonë kritizer që për libra që kam shkru për tjerë, më kanë thanë nuk je e fushës, ta shi besoj se nuk do të ketë kritikë se jam në fushën time. Naturisht të njëhet njëri edhe ma i sigurt, me gjitha të mungesa arkivave, mungesa interesit njerëzve për të tregu, për të kalumen, për shumë detajet të nërtimit, më ka mungu me të thanë drejten, pambarësish për pjekjeve të mija, por me gjitha të, unë jam mundu të paraqes diçka, është libri i parë i historisë nërtimore, pambarësish se kanë shkrua dhe të tjertë, po kjo ka përmlel të gjithë nërtimet që nga koha, që nga kalaja Shkodrës edhe dirën ditet e sotme. Gjithmonë shërben një ide apo një ngacmim për të krijuar një vepër të tillë, pavarësisht se është brenda profilit tuaj, a ka pasur ndonjë detaj apo ndonjë histori sado të vogël që ju futin mendime dhe pastaj gradualisht ta filloni të punët për ta realizuar? Po, ka pas një detaj, më kujtohet një mikë e jemi Tonin Naraqi, doktor, tha erdhi një njeri nga Amerika dhe ishte interesum shumë për nërtimet në qytetin tonë. Edhe pyti që a keni në një liber nërtime shë ju këtë në Shkodër, ku të referohena për banesën popullore, për veprat hidroteknike që janë nërtu, edhe unë me ta tha i befasum se nuk dija qëfar ti rekomendoja. Kjo ishte nështë një inicje e vogël për ta fillu këtë liber, edhe për të tregu, për të tregu pra jo vetëm qytetarve tonë, jo vetëm shqiptarve dhe ato që janë edhe jashtë kufive të Shqipnisë, por edhe të huive për t'i tregu se që është nërtu në Shkodër, cilët janë autor të këtyne veprave, relativisht aqë sa ka mundu me gjithë, se nuk është gjithë shka. Aty gjdo kapitull që fletë për kohen e këtyre nërtimeve, do t'ishte një enciklopedie veçantë në qovë se ne do t'flisim. Për shamull, pa marë për veprat hidroteknike, nërtimet hidroteknike, vetëm hidrocentrale, tre hidrocentrale që kena milu mindrin, atë janë një enciklopedin vetët, më thanë. Po, unë jam mundu që për publikun t'i jap shkurtimisht që anë nërtu, duke përmend, natyrisht qëllimi jem ka kenë me përmend edhe personazhet, herojt e këtyre ndërtimeve që i kanë punu, që i kanë dhënë dhe që shumë njerëz edhe nuk i njohin. Ndoshta një fet një dramë, autori një drame, autori një romani ose i një kange, por se kush e ka ndërtu, ja për shembull tu kena Hotel Europe, nuk e din kush është konstruktori apo arkitekti i këtij objektit. Jam përpjek për çdo vepër që është vu aty me dhënë edhe autorin. Duke nisur nga Kalaja, pra qyteti që lind nga një kështjell, dhe ka shtrirje deri tek shtëpitë ndoshta të personaliteteve shkodran, ato të vjetrat, por edhe ndërtimet hidrike ashtu siç thatë ju. A ka qenë e vështirë në këtë lloj ndërtimesh, të cilat kanë pasardhës apo njerëz që nuk janë direkt pronarët brez pas brezit të atyre banesave, të gjeni historikun, sa e vështirë ka qenë për të gjetur këtë informacion që një sy vëzhgues shumë i thjeshtë e ka të pamundur zbuloj diçka? Ashtu është si që thaqë edhe ma përpara mungojnë arkivat dhe nuk gjinën autort në për arkiva, jo vetëm ka që po edhe në për shumë shpi që unë kam shku, që edhe kam fotografu atje, edhe disa edhe mi kanë dhënë autort, shumë të tjertë nuk i dinë, bile ashtë më keqë sepse jo vetëm këto nërtesat e vjetrat, më thanë arkitektura popullore, por edhe këto që janë që i përkasin para vitit 44, dhe më thanë,
janë shumë ndërtesa që i kanë bërë pozam italian të stilit të asaj kohe, që i thoi, na ka bërë një arkitekt italian, por nuk jo di me emnin. Po se e ke bërë në raset të tjita, po shumë më kërtoj një arkitekt italian? Unë nuk kam mujtë si me identifiku, sepse ato shpesh ju mungojnë edhe ato tapinat, dhe me thonë planimetrinat, dhe shpesh heri kanë bërë dhe të reja. Pa marrë një shemull, është banesa dispanseria, është banesa e pasarzve të Ali Kamatës, Fuat Kamata konkretisht aty banën. Kushe ju ka bërë këtë nërtes, i kam pytë, i ka bërë një arkitekt italian. Emri, ja, nuk e dim emrin. Dhe im detyru, unë edhe një shoqe tjetër ma për para, për të bëj të apin, kena bana planimetrit e katë bodrumit, katit pare dhe të katit dytë. Kështu që në munges të këty në të dhanënëve, ka kene fështirë, por për shembull ka shumë edhe të tjerë që më kanë dhënë edhe emrin. Për shembull një nga mjeshtrat, asistent inxhinier që ka kene i njoftë në Shkodër, para 44-shit, po edhe mas 44, ka kënë Destan Dibra, me origjinë Dibrane, ky ka kënë asistent, ka marrë dhe titullin asistent inxhinier, dhe për shembull shtëpia e Solçabegut, që dikur u kthye mas në shkollë bërën ka dia të shjuar është e kanë marrë pronaret, ai e ka bërë atë nërtesë, do të thonë, ma kanë thënë që është emri i tij, janë edhe disa nërtesa të tjera që dikush Kolid Romenoja, do të thonë, unë sa kam mujtë me mlell, unë i kam vua autor. Aty ku s'kan ditë vetë pronartë dhe në arkiva s'gjen asgjë, ka kënë pak e fështirë. Cilat burime ke shfrytzuar kryesisht, duke qenë se arkivat janë të kufizuar në këtë drejtim? Çfarë të ka shërbyer si burim përveç se kontakteve të drejtë për drejta me familjen? Me të thonë drejtën, unë kam shfletu shumë, kam shfletu në bibliotekën e Shkodrës, asë sa kam mujtë me gjetë, në arshiven teknike të ndërtimit që janë në Tiranë, më kanë ndihmu shumë ata atje, arshiven bashkisë Shkodrë që është aty tek fermentimi. Pas vështirësi për të ndërhyrë në këto arshive, apo reputacioni jyte ka lehtësuar? Edhe ka lehtësu e keqja është se s'kam gjetë shumë materiale janë pak materiale, për Idromenon kam gjetë pak më tepër materiale, qoftë edhe në ndërtimet që ka kontribu në ndërtimin e veprave të kultit, si do mos kultit të krishter, Idromeni është më identifikum, por jo se çdo gjë që është bërë nga vitet 30-40 ka bërë çdo ndërtim ka bërë Idromeno. Kanë kanë edhe të tjerë, për shembull administrata turke si inxhinier në ato vite ka kanë Agustin Brioti, një inxhinier francez. Ai për shembull ka bërë projektin edhe zbatimin e shtëpisë kulturës në Shkodër. Dhe ka kënë një inxhinier shumë i aftë dhe ka punu shumë edhe për veprat e hidroteknike, ka mbledhë dhe studime për projektet hidroteknike të sistemimit të ujrave në Shkodër, të drinit, edhe të ujrave tjerë të bunë se këtyre, dhe këshu që ka dhe shumë objekte që, dhe me thonë, akuma ndoshta dhe sot nuk jo dihet autori i tyre. Unë, bile nga një herë, është vështirësia edhe nër trejat për t'i gjetur, për arsye se unë e kam thënë edhe herë tjera, që do t'ishte mirë që në shumë nërtesa të kishte një plak, ku aty në plak të shkruhej data kura nërtu objekti, të shkruhej edhe autori kush i projektit, i zbatimit, firma nërtuse, në mënyrë të tillë që të mesi një dokumentacion historik, sepse edhe një nërtesa së ushme më masë i qënë e sa vjetëve ka me kene vjetër. Dhe unë ka pas edhe në banesat e vjetra populore, ka pas plaka, ku është shkru ma të i për vitin nërtimit edhe emni bamirësit, kush e nërtoj si bamirës. Ama kush e projektoj, kush e zbatoj e këta, të tila nuk, informacione nuk janë dha nërë të plaka. Nga kërkimi i vazhdueshëm për mes edhe dokumentave, por edhe kontakteve të drejtë për drejta, a ka pas në një herë përmbysje të asaj që di opinioni gjërë, që kjo godin, x godin, është e këti arkitekti, por që kur e keni zbuluar, ka qëlluar që është një tjetër, jo ai? Ju thash edhe ma për para, shpia kulturës, për shemë, kur shkova mu taku me dhe me ba disa foto me konsulin italian këtë në Shkodër, aje dinte që kjo është nërtu nga Kolid Romenoja. Kur unë i thash jo, kjo është nërtu me nga Agustin Broti, është një inxhinier francez i prefekturës, për ashtë si që thash edhe ma për para, bile kaq interesant është këtë nërtim, sa nër dy kolona, aje ka vendosur një në formë skulpturet, ka vu skulpturën e pronarit të ish shpi skulpturës, ka kënë shpia Filip Parruc, pra aty është skulptura e Filip Parruc, edhe një kolon tjetër është skulptura e inxhinierit Aleksandër Brioti. Kështu që unë ato që kam vu jam mundu t'jem e vërtet për ata që ka ba. Por, Idromenën e atë kohë, si që kam shkru në një artikull të veçantë, ka kënë arkitekti, konstruktori, dekoratori, urbanisti i Shkodrës në ato vite dhe në krenohena me punën që ka ba, ajë në përgjësisht ka ba, jeshtë zakonisht vepra të bukra. Qaj,
tek veprat që i përkasin realizmit socializot, dhe që e kështu ose periudës omonizmit, a ka pas dokumentacion të regull që është ruajtur deri sot pasi dihen vitet e tranzicionit pas viteve 90 për keq përdorim të arshivës sot? Ke mundur të gjesh një dokument të saktë? Që është e vërteta, edhe arshiva e zyres urbanistikës dhe projektimit që ka kanë pranë Komitetit Ekzekutiv, fatkeqësisht është shkatru, shumë pak dokumenta nëllën atë, po fatmirësia është sepse aty kanë punu shumë inxhinierë, teknikë, dizenjatorë, të cilët ato ju jam referu atyne, dhe ato më kanë dhënë, kur kam shkru dhe biografit e tyne, më kanë tregu për veprat që ato kanë ba. Dhe po thuj se ato janë të identifikume, edhe unë, dhe me thonë, për këto nërtesat të reja, palatet që janë ba në rrugën e Parrucës, për Radio Shkodrën, për Teatrin Migjeni, për biblioteken, unë gjitha janë të evidentume, arkitektat, konstruktorat, dhe inxhinierët e zyres projektimit, inxhinierët, dhe me thonë, qoftë gratë, qoftë edhe burat, apo djemët, kanë ba shumë projekte, të cilat qëndrojnë edhe sot, dhe bile askush nështë nuk e dinë se kush i ka ba, si i ka ba, pa unë, këta të shë jam përpjek me evidentu besoj me saksi. Dihet që Shkodranët kanë pas shije për të pasur shtëpi të bukra. Nisur nga emri që keni zbuluar i arkitektit, ne më shumë kemi në përgjithsi, do më thënë në formë në inkonkluzioni, Shkodranë tregtar me gusto, apo kemi Shkodranë që dhe ndërton bukur? Pra, a gjejmë emrat e Shkodranëve, apo kemi arkitekt që i marrin nga vendet e tjera dhe pasaj i paguajnë për të ndërtuar këto shtëpi të bukra apo këto objekte? Të shenë në kohën që Shkodra pësoj një zhvillim ekonomik, ka tregtarët që shkonin për jashta, ato naturisht shifshin edhe objektet e shifshin arkitekturen dhe duke pa, duke studiu, duke komuniku me biznesmen, me industrialista, nështë edhe me arkitekt, ato donin që ta sjellin këtë kultur edhe në Shkodër. Duke kanë edhe një gjanjet mirë ekonomike, ato kishin qef naturisht që edhe shpijat e tyne të dalonin nga të tjerat për nivelin arkitektonik. Por, kështu për shemëll, unë mund përmend një shpinë e Sulçabek Bushatit që sot është rekonstruktume, si kur ta shifshe ju atë, është e paracitën atë në liber, ajo nuk ju len as gjamë mangut vilave italiane, nështë edhe të ditëve të sotme. A shpia e pasarzve të Elis Tahirit në Zdrale, ku ka kënë shkollë, po të shë kanë marrë dhe, a jashtë zakonisht me një arkitektur shumë bukur. Shpia e Laheve në Zdrale, po kështu banesa e Urugjve, që e ka bërë Kolidromeno, dhe me thanë ka zbukurim arkitekturin, një nga matë bukrat qytetit Shkodrës, më vjen keq që nuk është restoru banesa e këtu ku ka kënë Teura Dervishbek e Dan Hasanit, aja me një arkitektur të jashtë zakonshme, dhe të gjitha këto i kanë edhe autorët e tyne, dhe me thanë kush i ka bërë, dhe edhe për nivelin atëherë, po edhe për tash, ato nërtejsa kanë një arkitektur jashtë zakonisht bukur. Pas tajna, me kalimin e kohës, si ka ardhë edhe zhvillimi arkitekturës, në banesat e vjetra populore, zakonisht zbukurimi, aja që unë e kam qujtë zbukurimore, orse ornamentistika e këtyre banesave, ka kenë mrena dhomave. Nuk kanë pas në një pamja nga pamja jashtë, dhe me thanë, nuk i kanë dhënë rëndësi shumë fasadës. Fasadës zakonisht kanë dalë ata që kanë pas qardache dhe qoshqe të hapora, ato aja ka vend që i ka dhënë pak elasticitet fasadës. Kurse ma vonë pas tajna futen këto elementat e ri që në mërën matë mirë i ka apliku Kolidromenoja, zbukurime dalin në fasadë. Dhomat mërën qoftë dhe dhoma pritjes ka një thjeshtësi shumë matë madhe, nështë anë ja gjak edhe ashtë rujtë si të këshpia e pasarzve të Sulçabek Bushatit, por janë zbukurimore si tash të shpia Urugjve, të shpia Den Hasanit, Laje, kanë zbukurimorin e fasadës. Pastaj me kalimin e kohës, kur vine dhe italianët, përsëri edhe ato fasadat e jashtme, përsëri fillojnë e humin atë, nuk kanë ato ornamentistiken që kanë pas ma për para, janë ma të tjeshta, janë ma moderne, a kuptan, para që si një finis ma, është neoklasicizmi që futet ma te i për në këtë si një rrym, dhe kështu që naturisht arkitektura nërshon, pasaj vjen arkitektura realizmit socialist, e kështu me rral, dhe në ditet e sotme, që sot shohim një loj shmëri të arkitekturave që një banes nuk në gjason me një tjetër, një palat. Dhe pra juaj, mjaft mirë, mund të quhet edhe një botim shkencor, pasi përveç se informacionit të arkitektit apo inxhinierit që e ka bërë, është e shoqëruar edhe me planimetri.
Kjo tregon objektivitetin e përshkrimit me cilin ju e keni bërë këtë gjë. Po, planimetrit i kanë pas edhe vetë pronart e disa banesave. Natyrisht edhe për shembull Skënder Lozati, një inxhinier i cili ai ka bërë një libër studimor për ndërtimet në periudhën e pavarësisë që janë bën Shkodër dhe ka bërë edhe vetë i ka riprodhuar planimetrit, për shembull ka bërë një punë shumë të madhe te banesa e Dabërdakëve në Gjohadol, një ndërtesë shumë e bukur që edhe atë ka bërë Kolidromenoja, që ka një fasadë shumë të bukur, edhe me ambiente mjaft mirë të realizuar edhe nga ana kompozicionale e asaj, janë gjetë projekte, si që thashtë, te planimetrie i kanë vetë pronar të këtyre, po kështu banesat që janë bërë edhe mas 24 shetë, dhe me thanë palatet e nërshme, unë kam gjetë planimetri, bile edhe se si ka evolu kjo planimetri. Në fillim për shemën, nërtesat e para kanë kënë pa aneks, kanë kënë me një guzhin, një dhomë, edhe i dhomë tjetër, pas taj ka ardhë aneksi, ashtë fut aneksi, ashtë fut depoja, druve, e kështu me rralë, pra kanë evolu, po nuk kam hek vështërsi me gjetë planimetrit. Çfarë mund të themi për punëtorët Dibran, që ndërtonin shtëpitë tona? I keni hasur gjatë të hulumtimeve tuaja? Tash unë duam nali fije këtu te Dibran. Unë kam burrin Dibran, një familje jashtëzakonshme, që unë kam pas fat me bashkëshortin tim, që gjithmonë ka inspiru për të tilla gjëra, dhe unë kam qef në të ardhmen të bëj edhe një libër për Dibran të Shkodrës. Dibran të Shkodrës flas për të gjithë kontributin që ata kanë dhënë, jo vetëm në ndërtim, po kanë dhënë edhe në fusha të tjera. Por natyrisht që kryesoria ka qenë në ndërtim. Kanë ardhur shumë herët në qytetin tonë, bile janë vendosur një vend që ia quajtë fusha e Dibranëve, që i takon Karshisahatit gati që është sot aty, dhe ka shumë prej këtyre që fatmirësisht Fatbardha Shkupi ka qenë një restauratore, arkitekte restauratore, aja i ka evidentu këto, janë një grupi madhë, fatëmërsisht unë i kam vu aty, bile kam vu dhe se që farë kanë nërtu, ato duke anë Shkodër, për posë një shkollë që i kanë pasë që quëtë shkolla Dibranëve, ato natërisht janë balafaqu, por edhe janë stërvit me kulturën Shkodranë, kanë gjetë këto një shtratë shumë të mirë të kulturës Shkodrane edhe për nërtime, se Shkodrani edhe vetë nga natyra, ashtë i pajisër me një estetikës, bukres, dhe edhe në dhe me thanë, eksperiencën e tyre, ato kanë dhënë shumë për Shkodrën. Janë mund të jenë 12-13 herë mjeshtra të spikatër, të punimeve me dru, të ogjaqeve, të tavaneve, të shumë gjëra të bukura që kanë bërë në Shkodër. Bile edhe Idromenoja ka punu me disa prej këtyne, punime hekurit që i ka bërë bukurimorin e balkoneve, të parmakve, të këtyre ambjenteve të mërëndshme, sepse ato kanë punu me shumë shije, kanë kënë të nërshëm, kanë kënë të vëmendshëm në i gjdo detaji për të paracitur atë e sa ma bukur. Pas taj si që ju thash, disa prej tyne si puna Destan Dibërs, i cili janë vitet ma vonshme, ai ashtë vlerësu edhe si asistent ingjinier, se ka ba objekte, i ka projektu dhe i ka zbatu vetë. Bile, është shumë interesant për Destanin, se unë e kam vu edhe këtu në liber, i kanë thënë edhe kur aprish gjamia pa rrutë, i kanë thënë që sepse edhe ja ka pas problemet e soja, edhe se edhe nuk ka vetë me ndërtu, nuk ka zorë, pa edhe me rënu ka i hera zorë, se me ke parasysh me minare. Edhe i ka thënë një shpreje, unë jam su të nërtoj, nuk jam su të shkatraj. Edhe nuk ka pranu as me marë pjesë në shkatrimin e saj. Kështu që kontributi tyre është i jashtëzakonshëm, aty janë të evidentuar për këtyre. Por një vlerë tjetër e veprës është edhe mënyra e sjelljes në mënyrë enciklopedike dhe të inxhinierëve të cilët kanë dhënë kontributin e tyre. Kuptoj që janë shumë modest, ju keni bërë një punë të vyer sepse i keni evidentuar pasi njerëzit edhe kanë filluar t'i harrojnë edhe dihet pluhuri i kohës në raste të tilla. Po, gjë shumë e mirë që unë kam arritë të evidentoj aqë sa kam pas mundësi, por e di se është puna, njerëzit si kur kanë fillu me ju largu librit, nga njëherë ju duket edhe si diçka e bezdishme, ju kam kërku edhe shumë vetëve tjerë biografinat, nuk mi kanë pru, nuk e di se cila është arsye, zma ne kanë qutë një gjë që, bile për shemë një mjeshtë është shumë i mirë që zdu të ashtu, ka thonë, vjenë tërpë se më që ishin shokë, bëme kanë librë, që ishte jashtë zakonisht i mirë, jashtë ishte i, për dhe ja kërkova mesashion.
Me gjithatë, e din vetë arsynat pse e si e tek, por shumica aty në mi kanë pru biografit, unë jo vetëm të mjeshtrave, sepse nërtimi nuk bëhet me ingjinjera vetëm. Nërtimi fillon bile nga punëtor të thjesht, nga mjeshtrat, nga teknikë të ndryshëm, nga inxhinierat, nga topografët që nuk e shoh, kam përmend shumë edhe topografët, sa do ta bëj një punë të jashtëzakonshme në përgatitjen e veprës, dhënien e kotave, të rilevimeve të ndryshme, të nivelimeve, kështu që ato janë përmend shumë kuadra që me të thënë drejtën, qoftë edhe nga opinioni, po edhe nga pushteti lokal edhe qendror, janë shumë pak vlerësuar. Në listën e të dekorumëve unë gjej pak as pak inxhiniera ndërtimit. Unë kam përmend atë dhe inxhinierat e ndërtimit që nuk janë Shkodran, por që kanë ardhur në Shkodër, si Frederik Mustafaraj, Napoleon Qendro, Niko Titka, të cilët kanë dhënë shumë kontribut, kanë kalu jetën këtu me ndërtimet në Shkodër, kanë dhënë kontribut në zhdukjen e pasojave të tërmetit. Unë i kam shkruar libër dhe kam frikë se harrej Milorad Vervica, ka qenë kryetari i zyres së projektimit në Shkodër, ai është me origjinë malazeze, po ka qenë një inxhinier shumë i mirë, një njëri nërshëm që ka punu shumë me mishëm e shpirt për planet urbanistike të Shkodrës dhe për shumë nërtime ka drejtu krejt nërtimet. Dhe unë kam pas qef në si Shkodranë si mirë njohës që jena mi vlerësu këto figura, pra në jam shumë krenare që i kam vu këto në këtë liber. Sa ko keni bërë për të bërë këtë vepër? Po, afërsisht 4-5 vite, dhe me thonë, kanë shku, për e sepse unë kam punu, dhe me thonë, me qetësi, nuk jam ngut, jam mundu me marrë shumë gjana, po ke parasysh, sa botohet libri, prap më ndonë njëri që si s'kam vu edhe këtë, si s'kam vu edhe këtë tjetër, dhe me thonë. Ju vazhdoni ende të banoni në atë hyrje pallati, apo me këto vepra tashmë, nga shitja e tyre, jeni bërë me vinë? Libri shitet pak kozet, unë nuk i zjeri, unë dhe me thonë kam sakrifikus shumë gjana për me bërë këto libra, por... A keni pas sponsor, më fali që ja bërë një pytit të drejt për drejt, keni pasu sponsor? Shumë pak, kam pas, unë i falenderu, i kam falenderu, ata që më kanë një mu, pa sidomos firmat të nërtimit, u do të pak më te i për me një mu, që jashto, po pjesa më më dhe ka kënë financimi jemi personal. Kështu që nuk du... Shumë i vepruar edhe me veprat të tjera. Po edhe me veprat të tjera. Dhe nuk ishtë një dorë nga kjo? Pa. Vazhdoni ende në atë hyrje palatit të banonit dhe ndosha me pensionet tuaj? Që që njeri unë thojnë, mas i vdes vepra i kujtohet, se njeri unë mërën. Po, unë këshu kam e nuk të shti, a disja punë edhe ku i kam kërku? I kam kërku disove, pra më vjetë edhe pak si zërë, sepse... Në kush edhe mund të thote, kjo është inisiative jotja personale, nuk e nëjde të rrë. Kjo përbën vlerë dhe pasuri për qytetin e Shkodrës. Ashtë që zdu me kritiku kërken me të thënë drejten, sepse unë librin e kam pasion, unë ashtu, ato që më kanë një mu, unë i falenderej shumë, ata që s'kanë një mu, do të aqojnë atë bëmirësin e ty në nështë një sektor tjetur ku kanë nevoj ma të e për. Kush duhet a lexoj të vej për më shumë? Unë thosh e kam bërë për publiku në mënyrë të tillë që të kapet edhe nga publiku, po nërtimin ka diçka, se nërtimin e kupten shumë kush. Dhe me thonë edhe njëri i thjesht, për shembull ti e din planimetri në shtëpisë tënde, si ashtë e krejume, din me dhonë mendime, bile ka të tillë njërës që janë kurios, edhe janë interesant që thojnë që i pronari i shpis është arkitekti mëj mirë i shpis, sepse a i din ku i rre, e din si ka që i thme e ba, dhe kanë dollë shpesherë, kanë dollë më mirë ato pronarë që e kanë bërë shpinë vetë, se sa mi u pasë bërë një arkitekt. Kështu që i këtë është interesant për të gjithë libri, me nëj unë, interesant. E mund të shfletod në momentet të caktuara, kur kemi pikpyetje për ndërtimet të ndryshme, dhe nuk dim asgjë rreth historikët të tyre. Vepra, a përbën edhe një vlerë turistike e qytetit të Shkodrës? Përderi sa ju e kapni nga Kalaja dhe dirë të këndërtimet e sot? Unë mënoj se po, sepse aty janë shumë njërës janë të interesum, jo fort për të rejat, bile janë të interesum, sidomos turistat për të vjetrat. Dhe unë kam vua aty shumë banesa të vjetrat, që i qujmë të arkitekturës populore, sepse për nërtimin e tyre merë pjesë në zbatim dhe në projektim merë pjesë mjeshtri populore. Janë shumë që egzistojnë akoma sot, si banesa për shemëll e Pashkovasës, ku ka banu Pashkovasoja, banesa Cinjubanit, banesa Angel Qekës, banesa të familjes Lahi, të thashtë pasar dhe Sulqabego, edhe të tjera, që i kanë rujt, dikush edhe në qose nga shpërbërja familjes patriarkale, që njërzit për me zmalu ambjentet, kanë mëllo qardacet edhe e kanë prish stilin e asaj banesës popullar. Me gjithate, shumë për i ty në kanë rujt një tavan, kanë rujt o gjakon, kanë rujt dyrë, pra kanë rujt punim me drunit, edhe kanë rujt, ose kanë rujt dhomen e miqve, dhe me thanë, ashtu si ka kene djetër, unë mendoj që kur t'i shohin këto, a kuptan për shumë dhe t'u janë parashit një 10 loje o gjakësh, që egzistojnë edhe sëtë,
edhe që këto ugjaqe janë shumë të bukur për t'i pa dhe me mërmenja që është interesante edhe për një turist për t'i vizitu. Edhe këto shpia janë të majton edhe në gjendje të mirë, por unë uroj që në të ardhmin, që me thani shala nuk vendur kush me i prish, po duhet që edhe interesimi shtetit me kanë akoma ma i malë për t'i rujtër këta. Jo vetëm për t'i këthy edhe si qendrat, jo vetëm për t'i rujtër si gjanat të vdekura, por si qendra me aktivitetet të nëryshme, etnografike, ekspozita, muzikë popullore, kështu me rallë, dhe me thani duhet ruhen sepse aja është kultura jo e kalume që unë për vidi jam krenore kur i shoftë të gjitha këto objekte. Unë të falenderoj për këtë intervistë, edhe në emër të gjithë rishikuesve dhe gjithë atyre që njohin punën dhe kontributin tuaj për qytetin e Shkodrës, shpreh falënderimet më të mëdha, pasi këtë gjë e bën nga pasioni, por nga ana tjetër ke edhe ndjenjën e përgjegjësisë për të lënë vepra të vëra dhe pasuri këtij qyteti, të dokumentuara, të cilat përbëjnë edhe atë histori. Jo vetëm kjo, por dhe gjithë enciklopeditë e tjera që ju keni realizuar. Të lumshin duart edhe mendja, thuhet. Faleminderit shumë edhe prej anës tuaj, prej TV Njishit, që më ka marrë disa herë në intervist. Ju falenderoj ju në mënyrë të veçantë, se ju kam thënë edhe një herë tjetër, ju po bani sakrificat më të mëdha, përpjekjet më të mëdha, durimin, punën e madhe të palollën me sjell kulturën e qytetit tonë në ekranin e TV Njishit. Dhe kjo është një vlerë, nështë ju sjeni Shkodrane, po bani ma të epër se Shkodrane. Dhe unë gjithmonë kam lërsu edhe ata që janë Shkodrane dhe në enciklopedina, kur i kam vu, më kanë thamë pëse ki vu jo Shkodrane. Po a i ka banë nështë ma të epër se një Shkodrane. Edhe nërta i edhe ti, Kozeta. Po, tani kam do të bëjë një përmirësim në punën time, sepse në qose deri tani unë kam lëvizur në për banesat e vjetrat të qytetit të Shkodrës dhe i kam parë në aspektin emocional për atë atyre që kanë jetuar aty në historit dhe nuk e kam pas të informacion, do më duhet ndoshta ti rikthehem për ta vendosur një çik më në baza objektive, pasi me subjektivizëm e kam bërë punën time. Tashmë duhet edhe pak objektivitet. Të falenderoj shumë. Faleminderit edhe ju gjithashtu. Të rinë sot kanë pasione nga më të ndryshmet, janë disa pasione që nuk zgjasin më shumë se një muaj, janë shumë si përfaqësore, mjaftojnë disa foto në Instagram dhe aty përfundohet çdo gjë. Por ka dhe të rinë të cilët këmbgulin, për shembull Elsidita, ka qëndruar 4 muaj pas portës ku bënte servitje trajneri, Jetmir Kuçi, duke i thënë që dëshironte të bëhej boksiere. Në fakt, pesha e saj ishte disi në një pikë kritike, dhe për më tepër, boksieri i talentuar, njëherësh edhe trajneri Jetmiri, i shikonte me dyshim servitjen e vajzave, duke i konsideruar ato disi të brishta dhe që të hiqen shumë kollaj nga pasionet apo nga servitjet e ndryshme që mund të bëjnë. Megjithatë, me Elsiditën ndodhi krejtësisht ndryshe. Ajo e befasoi dhe ne do të paraqesim se si e nisi ajo këtë histori të marrjes me boks. Është e para femër shqiptare që hynë në boksin profesionist, cilat janë objektiva dhe qëllimet e saj, çfarë mendon familja për të, a i kanë dhënë leje, a ka sponsor Elsidita për të bërë pjesë e të gjitha ndeshjeve ndërkombëtare, pasi dije që ka kosto, ne kemi një mori pyetjesh, po shikoni këtë vajzë të shkathë dhe të talentuar, e cila ka një vullnet të jashtëzakonshëm për të bërë një boksiere profesioniste. Është befasuese ndjekja një ore servitje që bën boksierja Elsidita Selaj. Ndoshta këtë imazh e kemi parë tek meshkujt, që përpiqen të bëhen profesionist në sportin e boksit, dhe ja tani shohim një vajzë së shkathët, e cila çdo ditë javës gjendet këtu në trajnimin e Jetmir Kuçit, 9 herë kampion i boksit amator. Tashmë i ka marrë përsipër të bëjë edhe 17 vjeçare një boksiere të aftë që do e përfaqësonte jo vetëm Shkodrën denjësisht në arenën ndërkombëtare, por dhe Shqipërinë. Por a ka qenë lehtë për të ardhur deri në këtë pikë? Le të ndjekim intervistën e dy personazheve që sot po na befasojnë me punën e tyre. Unë befasova kur të parash duke bërë servitje. Në fillim mendova, oh, një boksiere e femër, nuk ka ku e fshehë anën femërore të vetëm, po ti më dukesh si djalosh.
Fakti që jam stërvit gjithmonë me djemë të boksit, nga që në Shqipërisë ka femra boksier, më ka bërë dhe mua një tillë si një djalë boksier. Mirë, kur nuk ishte femrat të tjera boksiere, pa dhe në të vështirë në fillim që të vje? Ishte mentalitetin në fillim, që vetëm këtë gjë kam pas vështirë në fillim, mentalitetin që o po bëj një vajzë boksiere, së shumë su Shqipëria të ketë vajzë boksiere, por në shpesoj të athej këtë tabu, pëse jo të ketë, mos të jenë vetëm unë, po të ketë edhe shumë vajzë atja, që edhe unë të kemë konkurencë. Shiko, unë du me dita momentin kur ti e vendose që të vish, si ka ndodhur me ty? Si të erdhi ideja për të marrë me boksin kur dihet që ka 100 sporte të tjera ku mund të hyje? Po, kë nuk ka lidhe kjo, dhe më thënë, aty ku gjenë vetën. Dhe unë të boksi është një lidhe mardhje dhe dhënje. Mu boksi më falë shumë knaqësi, lirim, stërvitje, heku të gjithë energjitë negative. Po, me... si, herë e parë, fare, sa vjeqe ishe ti kur mendove që pas si kur të bëhesh boksiere? Kam qenë 15 vjeqe, nga që 2 vite ka që kam vazhduar sportin e boksit. Unë në fillim shkova në palestër për të rënë nga pesha. Në moshën 15 vjeçare më bëri përshtypje kur thej që shiko, unë e nisa për të rënë pa nga pesha. Pse sa ka qenë pesha jote? Kam qenë në fillim peshëra 97 kg. Së di që 97 kg? Nga të erdi gjithë kjo peshë, ka që madhe, ishe fëmi që ushqeshe shumë? Ushqeshe shumë, po edhe nga keqë shqyrë, jam më të them. Boksu më kam të imorë shumë atë kjo pjesë, të ushqeshe mirë, duke këshu duke bërë peshë mesë me 75 kg. Pra ti erdi njëherë për të rënë nga pesha? Erdhe këtu te kjo palestër që jemi tani? Jo, kemi qenë në një palestër tjetër dhe instruktori, do të thënë trajneri im ishte instruktor atje në palestër. Po ti shkoj për të rënë nga pesha. Po tani tjetër gjë kur shkojmë bëjmë stërvitje për të rënë nga pesha, ushtrim dhe tjetër gjë tani të përfshihesh në boks. Si kalove ti nga kjo ide që kishe në fillim te ideja tjetër? Unë gjithmonë kam dashur të merresha me sportin e boksit, po s'kisha në fillim, s'kisha ku drejtohesha kur isha më e vogël. Po pse jetë miri? Dhe fakti që trajneri im ishte instruktor atje në palestër dhe shikoshe si stërvitej grupin e vet të djemve, më bëri shumë përshtypje dhe doja dhunë të bëhesha boksier, e hoqa fare idenë që të bie nga pesha, doja vetëm të thjesht të bëhesha boksiere. Tani kur ja shprehe ti aty për herë të parë dhe the do bëhem boksiere, si reagoje? S'më ka pranuar. Si ka? Ai tha që femrat janë të brishta, nuk mund të merrem me sportin e boksit. Kjo i kishte ardhur nga zhgënjimi që kishte pasur nga femrat e tjera, që thjesht ishin dashur të hidhin video në Instagram ose ta bënin fare për një pasion të lehtë dhe jo ta merrnin seriozisht si sport. Po si e binde ti? Se ti tash po ta marrësh edhe un po të isha trajner të më vi një vajzë, mos vi keq, 97 kg tani dhe thotë që do bëhet edhe boksier me gjithatë peshë. Si e binde? Më shumë këm ngule, kam qëndruar 4 muaj pas derës së palestrës që të më pranonte. Dhe lutu e lutu? Lutu e lutu dhe një ditë si ju tek tha, okej, tha dhe të martha për boksiera. Pasaj, do në të ishe dorë gjatë jave të para, jave parë, jave dytë, së djetë, ani, nuk është ai rezultati i shpejt që marri. Po, po, kisha marrë me shumë vrullë, doja që të bësha boksiera dhe fakti që kisha vetëm djemë, ishte si një lloj sfide, që unë do t'ja thej mentalitetin këtyre djemëve dhe do t'haj grush nga femrat. Okay. Ta djemë t'i kisha aty kur bëje sërvitje? Po. Okay. Dhe unë mendoja që grushti s'ka gjinisë, s'do të trajneri. Po, kishte të tallura dhe kështu me kunja si çuna. Po kjo boksiere, kishte nga këto forma? Po, kështu po një shpërblesha në një mënyrë tjetër që duke bërë stërvitje dhe ata filluan të hanin grushta nga unë, atëherë filluan të më respektonin krejt. Ja, po në fillim i ke ngrënë ama? Po. Normalisht dhe kjo gjë më kapën më të fortë. Kur të erdhi ditën e parë, 97 kg, si reagove? Nuk, reagimi jam nuk ishte vetëm për peshën. Reagimi ishte thjesht mos pranimi një gjinis tjetër në sportit të rëndë, përsa i përket boksit. Sepse nuk kena mësu, kena mësu vetëm thjesht me po gjinin mashkullore të bo boks. Edhe kjo, duke pas parasysh që sisit e saj edhe virtyti i saj, i këngulës, që të thotë me vëndet shumë të hekër, bani me po mu që nuk ka gjeni këtu, nuk ka thjesht njerës. Po, ti ke pas disa rase më përpara duke kërkuar, ndoshta një element boksiere i gjenis femërore, por që nuk pas kam dhënë dhe aqë rezultat ja. Si pas vajzës.
të thosh, si më thonë, ka një vullnet hekërt edhe kërkuse, edhe kjo e bën atë që anë punës me zjarë matë mirë në saj që mundet me zjarë këtë vetë. Por dy vitet i ke arritur që vajzat e ecin shumë përpara falë trajnimi që ke bërë ti. Kryesisht, çfarë ke përdorur, do me thënë, ku e ke bazuar gjithë suksesin për të, që ajo të jetë në këtë pikë? Thamë drejten, kjo ecin, kjo ultim, nuk ashtë i përbashtë, se ne thjesht mundu në melon në programet dhe ai që zbatën programin, ajo është suksesi më i madh, do me thënë, nuk ashtë thjesht ai që mundet me shkru programin, po ai që e zbatën. Që që kjo ultim jenë ati dy bosh. Si me familjen e saj? Sepse sa do janë familjarë si gjithë të tjerët, kupton? Edhe reagimi dje, kur i tha që do merë me boksin, nëna. Po tani, ka, sepse egziston prindi që thotë, po mërët me sport, merë dy vite, dhe pasaj mirë pashëm, dhe ko që talë të punën në mes. Egziston kërë zikë? Po, më fakt, në fillim kështu ka kënë, dhe më thonë, në fillim e kanë po shtira dhe ato, sa më ja bo qenë, po e povis, thosh, ka një është këmë male, edhe tani prind e kanë po se kjo, ka me dëshirë edhe ka sukses, mendojnë që edhe me mbështetje. Por kjo mbështetje do të jetë sa do të jetë, sa do vazhdojnë me gjithë mbështetjet tjera për sa i përket financimit të saj. Goce, ke parasysh janë ca goce si tip agresive, që aty të lagja i tregojnë qefin gjithë fëmijëve të lagjes. Ishte ti kështu, do të thënë se boksi është sport luftarak dhe ka nevojë për boksier luftarak. Karakteri duhet të jetë shumë i fortë, agresiv dhe për këtë më kanë ndihmuar shumë karakterit që kanë pas një karakter agresiv pak. Dhe në familjen tënde ka ndonjë karakter agresiv ndonjëri aty që të ka imponuar ty agresivitetin? Jo, gjithë jemi të qeshur. Gjithë të qeshur dhe qetë në familjen tënde. Po mirë, në moshën 15 vjeçare të vendosur të merresh me boks. E kishe matë në çik pulsin mamit dhe të babit, po sikur të merre me boks. Si reaguan ata kur ju the? Nënat si gjithmonë që janë pak të kujdesshme për fëmijët, fillimisht mami im nuk më ka lirëjuar. Mbasi që kam bërë si tha, më kujtohet shprehjen. Ban më shprehjen e parë që tha, "Ça do merresh ti me boks?" Si? Vajza ime të merret me boks. U s'ka shans. Po unë kështu, duke u sjell mirë dhe duke mbajt mirë, po duke mbajt notat e mira në shkollë, ishte vetëm arsye që më dha leje të vazhdoja sportin e boksit. When the distance now I'm back on my feet, just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. Kam ndodhur në një sparring, dhe më thënë është seans stërvitore, ndeshje stërvitore me djemë të boksit dhe
Ja, është një ndër rezultatet e shumë dhe që ka qenë më keq apo tani është në fazën e përmirësimit? Jo, faktikisht s'ka 3 ditë që është bërë, kështu është. 3 ditë kështu është. Tani ti me këtë kështu del, në rrugë nuk ka më problem, apo e trukoni, bën ndonjë gjë? Jo, kështu del, se nuk kam kohë të trukoj, se më duhet vi 2 herë në ditë nga që më duhet përgatitur për kampionat evropian, më duhet vi 2 herë në ditë të vijë dhe s'kam kohë të merrem me këtë pjesë. Tani qytetarët të pyesin, ke parasysh komshitë e pallatit? Bën kurioztar. Ua! Me babin. Ka nga këto që thuat, ëh? Po patjetër, po me që shumica din që unë merrem me boks dhe jam boksiere, jam sufikuar me njollat lart e poshtë. Që nga koha kur Elsirita Selaj u paraqit trajnerit me peshën 97 kg, kanë kaluar plot 2 vite. Dhe ajo jo vetëm ka rënë në peshë dhe është 74 kg, por ka një ndryshim radikal në mënyrën se si luan boks. E nisë në moshën 15 vjeçare dhe tani ti u bëre 2 vite. Që je? Si ndihesh duke e krahasuar dita e parë me tani që je? Normalisht që unë kam ecur duke bërë stërvitje, u them që puna rënë dhe mund talentin, dhe kjo gjë ka ndodhur me mua, duke është mund t'i them vetë një talenti veçantë, por duke bërë shumë stërvitje kam arritur të jem e barabartë me djemve dhe stërvitje me to. Po, sa e aftë je ti në boks, do me thënë, deri në çfarë mase ndjen veten të sigurt, apo sa ndihesh ti që ke akoma për të mësuar? Boksi është vetëm sport që nuk mund të jesh i dishëm. Gjithmonë ka diçka të re për të mësuar, edhe unë jam e gatshme që të mësoj gjithmonë për sportin e boksit. Edhe jashtë kufive shqiptare. Fillimisht kë ke, le të themi, fitoret më të arrira brenda territorit shqiptar para se të kalojmë te ato që janë jashtë Shqipërisë. Kam zhvilluar një ndeshje në kampionatin e Shkodrës që ishte në shtator me kosovaren Hana Xhamali dhe kam fituar 3-0 me raunde për mua. Pastaj kemi shkuar në tetor në kampionatin ballkanik që ishte në Sofia të Bullgarisë, aty kam marrë medaljen e bronzit, ku kam boksuar me boksierë nga e gjithë bota, pavarësisht se mund t'i thuaj kampionat ballkanik, aty merrnin pjesë 21 shtete. Dhe ishte e barabartë mes të barabartave. Pastaj pas kësaj kam boksuar në shkurt, në muajin e shkurt, në Gold Arena Boxing Night, që ishte me një kosovare me Ali Hamitin dhe kam fituar me knockout në anën dytë. Cilat janë ato emocionet? Për shembull kur del në ring dhe ke dhe publikun aty, meshkuj janë të gjithë ata që janë rreth rrotull? Kam meshkuj dhe femra. Si e ndjerë, kur ke dalë, sidomos në këto ndeshjet jashtë kufive shqiptarë, nga ana emocionale, çfarë ke pasur në shpirtin tënd? Po, normalisht që kisha emocione, po edhe pse ishin ndeshjet e mia të para dhe emocionet, ajo frika që po hyjnë në ring, por në momentin që shkeli në ring, është it's like my home, është si shtëpia ime dhe ndihem lirshëm, mirë. Thank you.
besoj kanë ecur, që nga dita e parë dhe deri tani. Ti beson që do të ecim falë vullnetit që ka? Thasht, me një vullnet që ka edhe me një mbështetje tjetër financiare që nështë, në ne nuk do në mbështetje financiare se, si me thonë, edhe me mu trajnu e këshu, po atjetër që duhet, po thjesht, mbështetja financiare ju në është bëjmë vende sa më shumë, të shkojmë lek avionash, lek hotelesh, kjo në kosto është shumë lartë. Për shkak se duam të ndjekim dhe të përfaqësohemi idejësisht. Për shkak të rastit që pjesëmarrja e kampionatit evropian që do marrim pjesë në Abruzzo, Itali, do të thonë vetëm 10 ditë qëndrimi në Itali, dy persona, besoj që ti e din sa më ditë kosto. Nga i herë vendosen edhe në diskutim atje ku dhe mund të kishim suksesin shumë të mirë. Për Elsi ditën bëhet pak e vështirë angazhimi në sportin e boksit në aktivitete kombëtare, pra nuk ka konkurencë, sepse tek ne nuk është zhvilluar ky lloj sporti tek femrat. Asaj shpesh i duhet të ndjekë ndeshjet e rajonit dhe ato ndërkombëtare për të bërë pjesë tyre dhe ndjerë e përfshirë emocionalisht e fizikisht në një ndeshje të mirëfillt. Që të pëlqen, që e bën me qef, të vjen çudi që je ti dhe s'ka femra të tjera. Unë gjithmonë i kam bërë thirrje vajzave të tjera që të merren me sportin e boks. Nuk e di pse është kjo neglizhencë ose inferioritet kundrejt sportit, sepse nuk ka asgjë të vështirë, të paktën për mua, të më të them, sepse mua do të pëlqej të kisha edhe pak konkurrencë. Do më bënte mirë. Okay. Mirë. Ka dëmtime fizike? Ka. Po, si çdo sport, mendoj se edhe në sportet e boks janë të pakta dëmtimet fizike, të pakta. Sa kohë mendon ti që të merresh? Tani je 17 vjeçë, tani ke rënë edhe në peshë nga 97, tani je 75. 75, kështu që je drejt rënjes edhe pak kam përshtypjen, a? Nuk e di, se di do vendos me trajner në cilën peshë do të bëj boks më mirë. Po. Çfarë qëllimi ke dhe deri ku do arrish ti? Tërë qëllimi është që unë bëm një boksier me dalja shkufive të Shqipërisë. Fillimisht të mentalitetin shqiptarëve që mund të ketë dhe femra boksier, pastaj të sjellë medalje Shqipërisë. Në Shqipëri ka boksierë të tjera? Nuk ka, të them drejtën, ka një kickboksierë që bën kështu edhe me kickboxing. Po. Kurse boksierë janë disa që pretendojnë për mua, po, ndoshta. Kanë arritur ende në këtë nivel. Ju keni kaluar në nivelin profesionist apo jo? Po, patjetër, tash unë do të. Ky është edhe thelbi i gjithë kësaj shërbimi që të kalohet nga amatorizmi tash kemi të bëjmë me një trajnim profesionist. Po, besoj që po. Elsidita ka një karakter serioz. Ajo ka vullnet dhe e ka marrë me shumë pasion angazhimin në boks. Me shaka e pyesim për forcën e saj fizike që sa vjen dhe rritet, por nëse kjo është diçka e mirë në një ndeshje, a mund të jetë pengesë nëse një djalë do të kërkonte të lidhej me të? Kush do lidhet me ty? Se ti të kanë frikë. Te kjo pjesë do lidhesh me boksier. Jo, te kjo pjesë, siç mund të them me trajner, kemi fjetur mendjen, kemi qëllime të tjera një herë, pastaj ajo pjesë është më vonë. Presim, po vetëm se edhe vitet ecin. Pastaj dashuria, pastaj nuk është se ka bariera që mos ndodhë dhe mund të ndodhë. Po, edhe mund të ndodhë, po tani jam me fokusuar dikun tjetër, unë dua që të ecim në sportin e boksit fillimisht, pastaj gjërat tjera mund vinë më vonë. Elsidita Sela i servitet në çdo ditë javës, shpesh para dite dhe pas dite. Ajo tashmë së bashku me trajnerin Jetmirin ka projektuar objektivat që duan të arrijnë. Por përveç dëshirës, është nevojshme edhe mbështetja financiare. Pjesëmarrja në gara ndërkombëtare shoqërohet me një faturë të lartë, për të cilën nuk ekziston deri tani asnjë mbështetje nga strukturat e sportit në Shkodër, pasi vetë bashkia nuk ka caktuar një buxhet të posaçëm për raste të tilla. Vetëm tani për momentin është familja që merret me financimin e saj? Tham drejtën, familja është që merret. Po ende. Po është se është e vetmja dhe nuk arrini dot që të financohet përmes klubit të sporteve në Shkodër, absolutisht asgjë. Edhe pse ka 2 vite, ëh? Absolutisht, sepse edhe këtu, më thëmë drejtë në sporti, është e vështirë që duke në që është e vetëmja, kjo do marë i pjesë vetëm në aktivitetin nërkomtare, që që është e vështirë në është me mbëllu nga me një financë, po ne do bëjmë të më pa mujtë në mësë në qovë se delë dikush me në një mu, për e nërës, nuk delë, nuk ka ma e cësë.
Elsedita Sejlaj vazhdon përpjekjet e saj, të cilat gjithnjë edhe më tepër po japin rezultate. Ajo tashmë është kthyer në një simbol të rinjve që kapen fort pas një ëndre dhe punojnë për të pasur rezultatin. Ky fundit nuk është thjesht në dobi të vetë individit, por edhe të shoqërisë ku ai jeton dhe punon. Prandaj kërkohet më shumë përkrahje ndaj talenteve të tilla. Me plot të drejtë, tregtarët e fruta perimeve, tregtarët e vegjël, në qytetin e Shkodrës nuk po din të stabilizohen. Nuk është faji i tyre përderisa fillimisht nuk kanë kushtet, edhe kur i kanë kushtet, kanë probleme të tjera, për shembull, marrim tregtarët e fruta perimeve në Rus afër vend rrotullimit që quhet tek vendi i Pregcalit. Kushtet i kanë pasi janë pjesë e një tregu privat. Paguajnë çdo muaj një shifër rreth 5000 lekë të vjetra. Megjithatë, sërish janë të pakënaqur dhe pakënaqësia vjen nga konkurenca e pandeshme që u bën disa tregtarë të tjerë që ndrojnë përball, të cilët nuk paguajnë as taksa, nuk paguajnë as qira në një treg dhe i kanë çmimet pak më të ulta se të tyret. Çfarë bëjnë tregtarët e Rusit? Detyrohen të presin duke i bërë se hir që pala përball, pra konkurenca e pandeshme, të mbarojë shitjet e tyre deri në orën 2 dhe pastaj në orën 2 ose ndryshe 14 të nisin punën e tyre për të vazhduar deri në orë 20 të darkës. Por deri kur kështu? Edhe ata janë familjar, edhe ata dëshirojnë të nxjerrin jetesën e tyre përmes një pune të ndershme, por ja që masat për një konkurrencë të pandeshme nuk merren. Kë fajsojnë ata? Si mund të zgjidhet kjo situatë? Le të ndjekim opinionet e tyre, disi edhe të acaruara dhe të kuptojmë më mirë, jo vetëm ne, por edhe struktura shtetërore për të ardhur në ndihmë. Tregjet në Shkodër vazhdojnë të mbeten me probleme ende të pazgjidhura. Diku çalohet për ambientin, diku për kushtet higjeno-sanitare, diku tjetër për mos pagim taksash. Vetë bashkia e ka patur të vështirë të gjejë gjuhën e bashkëpunimit, por dhe vetë tregtarët e vegjël janë ankuar vazhdimisht për mos përkrahjen e kësaj të fundit. Kësaj radhe janë tregtarët e pozicionuar pranë tregut të fruta perimeve pranë rreth rrotullimit tek vendi që e ka marrë emrin Pregcali. Nëse ata u bën pjesë një tregu privat, tek i cili gjeten kushte shumë herë më të mira se në tregjet e tjera që ekzistojnë në Shkodër, puna me sa duket nuk po ju ecën mbar. Në mënyrë paradoksale, sheh që tregu brenda ka mbetur i boshatisur dhe vetë tregtarët kanë nxjerrë tezgat e tyre jashtë rrethimit, duke mbuluar trotuarin dhe duke e ekspozuar mallin e tyre pikërisht aty ku kalojnë rrotat e makinave. Sipas tyre, ishin të detyruar ta bënin këtë gjë për shkak të konkurrencës së pandershme. Përball tyre vendosen çdo ditë tregtarë të tjerë të vegjël, të cilët sjellin produktet e tyre dhe i shesin në mënyrë informale. Ata nuk paguajnë taksa e si rrjedhojnë çmimet e tyre janë pak më të ulta se tregtarët që janë të rregullt me pagesa në treg. Kjo gjë ka sjellë rënien e ndjeshme të punës nga kjo konkurrencë e pandershme. Shpesh detyrohen të qëndrojnë pashitur deri në orën 14, koha kur tregtarët përball të largohen nga puna e atëherë të nis puna për ta. Kjo ka shtyrë oraret e largimit të tyre nga tregu, sa shpeshin gjen aty edhe në orën 20 të mbrëmjes. Jemi në një nga tregjet e Rusit, tek pozicioni afër Pregcalit, kështu quhet, ose tek kryqëzimi, kisha e Shënkollit. Janë tregtarë që vinë çdo mëngjes këtu për të tregtuar ato sa do pak prodhimet e tyre dhe për siguruar një fitesë shumë vogël që duhet thënë që mbi jetojnë. Fillimisht prezantimin e tyre, emri jot? Shokull Rahi. Më Remi Remia. Gzim Kudra. Sa jeni gjithsej këtu? Te kjo pjesa? Këtu jeni një... Pa ka shumë 10 vjetë. 10 vjetë. 10 vjetë. Sa ko ka që është ndërtuar kjo treg? Kjo treg ka 10 vjetë. 10 vjetë? 13 vjetë, po thot një atje që është ndërtuar si treg. Si treg, po. Ju jeni taksa pagues të regull në këtë treg? Po, s'bën fjallë. Aha, bëjt fjallë për një pages mujore, cila shkon? 50.000 lekë. Për 1 metër e gjysë 50.000, 100.000 dhe 150.000 është
më i modhi si paguën këto. Po, fillimisht tregu ka qenë i pozicionuar në anën e brendshme të tij dhe shohim që ana e brendshme tashmë rri bosh dhe ju keni dalë në sept të rrugës, aty ku kalojnë dhe makinat, aty ku janë dhe bicikletat. Pse keni bërë këtë ndryshim dhe ju keni dalë të pozicionuar andaj? Për punim më të mirë. Ma komod, ma afrum për makinave, për rregullt që ka pas sistem rend. Po, makina mund të parkoj brenda, ndërsa këtu ka pas, pse ja ku është shkullimi aty që mund të bëhet? Pse ikët prej këtej dolët nga rruga? Na ik me prej këtej, se të gjithë tregtorit janë në rrugës që është në rrugës edhe deri te prekcoli, edhe nuk na lën ne me punue. Na dalim për me fitu i kashat buk, edhe tregu rrinë bosh, të ka drejt bashkia me i fut gjithë tregtorët që janë për brekt rrugës me i prun tregt. Pra, se rrin tregu bosh. E sjarën për gjithë leshkusit, ju dole nga pjesa e trotuarit, po. Për efektin se keni një konkurencë të pandeshme që u bëhet për balë. Ata për balë paguajnë taksa? Ata nuk paguajnë taksas, nuk paguajnë asë gjanë, njëna kanë dëmtuë shumë, se na, me paken tonë këtu mërën, që aveni kam plet bësh, me paken tonë këtu mërën, kishin punu edhe ata, edhe na detyruana me dole në krat rrugës, për i mi e tjesë, flasin. Ata bëjnë një ullje shumë të vogël të çmimit, sepse nuk paguajnë taks, dhe kjo ju dëmton juve. Na dëmton shumë, kurse bashkia na ka papramtuar se s'do të lakan rrugash, ne na kanë myrt rrugat, nuk na lënë me punuar, na i paguajmë taksat, edhe të lëkua shumë i mirë, këtu punuat edhe mua pasër, edhe mua mirë, por rruga s'po na lënë, rruga. Ata atje, a i shqetson kush? A vjen ndonjë i policisë bashkiake që i thotë shohuni prej këtej se është konkurrencë pandeshme? Nuk e shqetson kërkush, nuk e shqetson kërkush, sa më shqetson kush nuk ishin me nai. As kush nuk e shqetson. Bashkiake Mermili e kishin ai për persona që janë aty. Ai policisë më rishin xhep. Polici. Ju prend faturë për këtë apo jo? Ju prend hirt vesh. I jep bakshish, i mirë. Mirë kafet e veta domethënë, ai ja merr aty në 1000 lekë. Po, i merr 1000 lekë, po. Ai merr 1000 lekë ishin xhep. Edhe le më punoj. Ne na bllokon këtu. Se në të në paguë. A jeni ankuar ndo një herë? A jeni ankuar ndo një herë apo jo? Në s'ka në si ankuar nëse në bashki, policë dhe bashki, se ka në me i padit në ata janë shtetit vetë. Ata duhet, jo pak policë, asë policë nuk kanë fajet e vetë, a fajet e ka bashkia. Pse bashkia mos me e plotësua tregun të me i hudë gjithë abonentë që janë njashtë tregut me i prunë tregë. Pse me punu në rrugaj? Atëra në kur puna janë rrugë, do të punu edhe në rrugë, se dhe unë kam dollë me, unë paguaj taksen, prenorit. Edhe më duhet me dollë edhe mua me pagu aty, sa paguaj 100.000 lekë në muaj. 100.000 lekë nuk më një zjeri për vedi. Nësë jo me do... dy vënde, si jarën gjithë e lishëku, si praktike dy vënde dhe paguaj 100.000 lekë. Edhe i paguaj për e nërit 100.000 lekë. Unë 100.000 lekë si fitojnë muaj. Në që sa ata do të vinin këtu në treg, do të ndronë të sistemi i tregut, pra dhe ju do filloni pak në një hapsirë më të madhe. Po, do të fillojmë një hapsirë më të madhe, edhe do të jenë shmimi korrekt, shmimi një standard. Se unë lohnën e shëstresin, a i mashe 250, se nuk paguaj atje. Mashtet 200, mashtet një aja ty. Ka se vesin e kam marrë në një du. E kam marrë një milik. Ti nuk je direkt prodhues, po je tregtar që shkoni merë me një të shmim tjetër dhe bën një rritjet vogël për të siguruar një rogë të ndën. Edhe, unë e marrë, këtë modin e marrë vetë, si me rraje, marrë edhe unë. Niko, a jeshet pa shiranë, si s'pagu e gjanë, jeshet një milik, unë dëtyro me shqiti 1200, se të pagu e shiranë, dëtyro me shqiti 1200. Edhe ai më thënë mua se do ma tregtoj mirë se ma jepi 1000 lekë të mua. Ai s'paguaj gjë. Kam parë që punoni deri në orët e vona. Deri 10 dorë. Deri 10 dorë. Ky është ndër të pakta 3 gjë që vazhdojnë deri në këtë orar. Besoj më shumë ju shfrytëzoni kohën kur largohen ata. Kur largohen ata, si ikun rruga, diçka punojmë na, ne atë punojmë na diçka, se ikun ata. Ata kanë edhe ushqimet e veta, gjënat e veta. Në orën 2 largohen me sa dëgjuan prej tyre. Ata largohen në orën 2, masa ne punojmë na. Çfarë është? A shkruan ndonjëherë konflikti i hapur direkt me ata persona, për shembull, keni shkuar ju vetë të gjetë një gjumë me ta? A keni pas ndonjë konflikt? Na nuk mund shkojmë se na nuk mund t'i kapim kur nuk e ka bashkia me strehue. Sikur jena strehue na. Më ardhë dhe ata këtu kishin punuar dhe ata më mirë edhe na më mirë. A është rrezik konflikti? Në qoftë se ndërhyjnë bashkia. U për zot mundohesh tu ti do të rritësh familjen, ti po përpiqesh të zbatosh rregullat, po dash më dash se shikon atë tjetrin që po të merr gjithë punën. Po nuk merr gjithë punën se ai shet edhe malisë s'pa u toksa asgjon, a detyruam se s'mon me majt 100 lekë më shtrejt se për me fituar i san. Po, të gjithë jeni tregtar tu apo dhe i prodhoni vet këto? Apo jo, thjesht i merrni dhe i blejm gjitha te tregu i madh edhe vi me fituar 100 lekë për artikull. Vetëm me xhir bukën. Zotëria banon në Shkodër, je qytetar i Shkodrës. Pjesa tjetër nga janë? Ju për çfarë jeni? Këtu në Shkodër banoj, jam nga Tokazin. Edhe unë banori i Shkodrës në Golem banoj, po... Golem, jo, dua të di, këta tregtarë që janë këtu, vinë nga diku tjetër, apo banojnë në Shkodër?
Po edhe këta fshatna të ma shumë fshatna të janë. Golem do braç, golem do braç, që ta zona të rëthinave. Tre persona, si shesin të bema, ata janë të posë rips, si e kanë prodhimin e vetë. Edhe ata ma shesin muë, kur të prënë aty në delen shesin aty, sa ma kanë shitë muë, ma shesin edhe ata. Me në shmim për më kanon mu, më kanon 400 lek për shumë, dhe kile qep, 400 e shëtaj. Gjithë dita rikot. Ka, unë rikot dhe si dikuna rikot. Unë i dërë, bashkia, kryetarja bashkisë, me na pastru rrugat, si ashtë në tënë butë, kur të regu më bësh, mos më kanë të regu thot njëri, të regu më është bësh, shitë të na vene, 30 vene bësh tu, ata rrinë atje, këtu punojnë 4-5 vetë, ata njështë sa na japin ne, këtu e shesin ata në rrugë. Përkërte, na me i fjallë për zëtën, kaj heras lektona nuk i nëzirëm i tu. Edhe veç bashkia, bashkia ka ndur, bashkia duhet me bati që se ka pa arvë lëna ati imi tu, e ne ka pa thonë si zëtëla kërë kanë rrugë, ne ka pa prandua, veç me më vëdua, për zëtën na ja këna lonë vodat. Ja këna lonë, edhe për së të balit, të tonë ja këna lonë vodat, se tharë nuk do të lonë kanë rrugë. Vetëm ajo për zëtën si muar vodat e denjet asha se këna po a mua, si këra mëra pa mua këti tele, ku ta kërkuj se na peshojnë, për rrugat janë të mushë na plët. Edhe si s'ke me të zonë shërri edhe ka kalën, thot ajtë jetë mësëm rrëk para mallit. Në rrugë mallën të lëtuar, në thot mësëm rrëk para mallit. Këto ishë materiale që kishim pregatitur sonte në emisionin e Rom Shkodre, kemi nisur fillimisht me një intervist me zonjën nderuar Zenepe Dibra, e cila sa po ka botuar botimin e saj më të fundit, qyteti që lindi nga Kështjella, për të vijuar më tej me boksierin Elsidita, e cila ka 2 vite që merret me shërbimin në boksin profesionist dhe shpresojmë që të na nderoj dhe në arenën ndërkombëtare, pasi në atë kombëtare nuk ka konkurent, pasi është vetëm ja profesioniste. Dhe kemi përfunduar emisionin sonte me shqetësimin që kanë tregtarët e fruta perimeve në Rus, të cilët ankohen për konkurencën e pandershme që i ndodh përballë dhe që policët apo strukturat e pushtetit vendor nuk marrin asnjë mas që t'ua lehtësojnë disisë edhe ata duan të jetojnë. Këtu përfundojmë transmetimin për sonte, ritransmetimin do të keni mundësi të ndiqni ditën e njëjtë në orën 13. Unë ju lë në shoqërinë e programeve të TV1 Channel, bashkë do të shihemi javën e ardhshme.